5 persona kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 në vendin tonë brenda 24 orëve të fundit, pas 167 testimeve të kryera. Ministria e Shëndetësisë njofton se gjatë 24 orëve të fundit nuk ka asnjë humbje jete si pasojë COVID-19 dhe ka 13 qytetarë të shëruar. Ndërkohë, janë 152 qytetarë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në Spitalin Infektiv po marrin tretimin 8 pacientë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale I bën thirrje qytetarëve të mos neglizhojnë vaksinimin anti-COVID dhe vaksinimin kundër gripit për të forcuar mbrojtjen ndaj viruseve gjatë sezonit të dimrit. Vaksinimi anti-COVID dhe I gripit kryhet në qendra shëndetësore në të gjithë vendin. Vaksinat reduktojnë mundësinë e infektimit dhe shmangin në shkallë të lartë hospitalizime dhe fatalitetet.